Qeveria amerikane pa ditë të mërkurën dy shtete asërues dhe sekuestroi më shumë se 30 domene interneti në lidhje me një fushat për të ndikuar në zgjedhjet amerikane. Por informacionet e depozituara në gjykat nga FBI-a zbuluan një bombë tjetër, shkruan Politico. Një operacion rus për të manipuluar politikan, biznesmen, gazetar dhe influencues të tjerë gjerman, francez, italian dhe britanik. Qëllimi i fushatës së Kremlinit në Europë ishte të mbillte përçarje, të diskreditonte Amerikën dhe të minonte mbështetjen për Ukrainën, sipas një mori dokumentesh dhe memorandumesh. Dokumentet u morën nga FBI-a dhe u dorëzuan në një deklaratë gjyqësore si pjesë e akuzave të së mërkurës. Dosja prej 277 faqesh detajon planet ruse për të fituar zemrat dhe mendjet e europianëve. Një memo nga Agjencia e Dizajnit Social të Rusisë përshkruante një plan për të synuar njerëzit përmes postimeve dhe komenteve për të anashkaluar filtrat e mediave sociale. Agjencia e Dizajnit Social vepron në urdhrat e zëvendës shefit të shtabit të presidentit rus Vladimir Putin, sipas deklaratës së gjykatës së FBI-s. Dokumenti rus thot se qëllimi i fushatës është të ngjallë një audiencë reagimesh racionale, si për shembull, vërtet, pse duhet ta ndihmojmë Ukrainën, dhe reagimet të zgjidhura si amerikanët janë kaq të poshtër